era de Bali. Më pyeste çfarë thoshte mali për një vajzë që dua shumë, për dy sy të shohë gjumë. Për një vajzë që dua shumë, për dy sy të shohë gjumë. Për një ëndër që kam parë, të dy mbi kuaj të bardhë. Kuaj qemë, atrena qemë, e cin për mbi të të lemë. Kuaj qemë, atrena qemë, e cin për mbi të të lemë. Sytë e mi, dy vatra zjarë, cila vajzë si putë së parë. Cila vajzë si merë me vete, i bën fushat, i bën tete. Sytë e mi, dy vatra zjarë, cila vajzë i putë së parë. A cila vajzë i merë me vete, i bën fushat, i bën tete. Cila vajzë i merë me vete, i bën fushat, i bën tete. Edhe duke qëllës nga ato këngët e Rinisë, me dhëmka do dhoshin nga Korça. Me dhëmka? Me dhëmka. Ta sjeroj Fabian pjesë. Qunat e rinjë që këndonin, kush dhe i puthe ata sy. Në fakt, si ka qenë të mardhënja juaj dhe me gocat? Fabi, kujt i ecë më shumë? Folta, da leje një rinjë. Sështë se këshim bërë në një njësi matëse të kësa gjëje. Mirë, ta një duhet ju nga të smoj pak normalisht. Fabi të kishë, e jesë më shumë për të pjesë. Kështu duhet thënë, apo është kjo është e vërteta? Ato kanë qënë vite gjithë pasion dhe në qytet në faktikisht unë një li... Po ishme shumë të vejgjë. Po pra, shumë të vejgjë. 20 vjetës. Dëshira ishte shumë... Po shumë të vejgjë, tani. Pa neve kishme një grup shumë të mirë fantastik. Nga profesor Jonu Zajaz, nga Begatur Lazi, Begatur është doktor sot, nga Muli, nga Shaini, nga Juli Meqe.